Përshëndetje, nxënës të klasës 11. Po ritakohemi së bashku në orën e gjeografisë. Sot do t'ju njohim një tjetër temë, e cila lidhet me rajonin Jugor, rajon të cilin neve e morëm për herë të parë në orën e mëparshme. Dhe tema titullohet Njësitë e rajonit Jugor. Le të njohim me rezultatet e të nxënit. Në përfundim të kësaj ore mësimore, ju do të jeni të aftë të dalloni në hartë njësitë përbërëse të rajonit Jugor, të plotësoni në hartën skicë njësitë përbërëse të rajonit Jugor, të analizoni veçoritë e secilës prej njësive përbërëse. Si dhe të vlerësoni potencialet natyrore të rajonit Jugor. Le të rikujtojmë një orite më parshme, duke ju përgjigjur këtyre pyetjeve. Të gjojnë një ato me kujdes dhe më pas jep një përgjigjen në grupin ku ne komunikojmë. Pyetja e parë, kusht rjetë rajoni Jugor dhe cila është rëndësia e pozitës së këti rajoni? Përgjigjen e kësaj pyetje ju duhet e realizoni me anë të videos dhe ta dërgoni atë sa po të jetë gati në grup. Si lidhet ky rajon me shtetet fqinje? Përse rajoni Jugor cilësohet si rajoni me ndërtimin më të thjeshtë gjeologjik? Cilat janë llojet e relievit që hasen në këtë rajon? Cilët faktor kanë ndikuar në tiparet e klimës së rajonit Jugor? Si dhe si paraqitet hidrografia e rajonit Jugor? Është koha për të njohur me njohurit e reja të mësimit, do të numërojmë së bashku të gjitha njësitë përbërëse të rajonit Jugor dhe për këtë do të na vijë në ndihmë harta. Ju mund të përdorni tekstin tuaj dhe ose atlasin e Shqipërisë. Bazuar në format e relievit të cilat karakterizojnë hapësirën gjeografike të rajonit Jugor, ne do të dallojmë disa njësi fiziko-gjeografike të cilat do t'i saktësojmë edhe në hartë. Fillojmë me malësin tomor me lesin. Vazhdojmë drejt perëndimit me luginën e vjosës. Më në perëndim asim vargjet paralele të cilat përbohen nga dy vargje kryesore paralel me njëri tjetrin. Vargu i parë Trebeshin Dhëmbel në mërç në pjesën lindore në krah të luginës së vjosës dhe më në perëndim vargu Shëndëlli Lungjëri Bureto. Nga të dyja vargjet pikën më të lartë e ka vargu lindor me malin e në mërçkës me pikën më të lartë majën e papingut 2485 metra. Midis të dy vargjeve ndodhet lugina e Zagoris. Kalojmë tani drejt perëndimit dhe takojmë aty luginën e Drinasit. Vazhdojmë me evidentimin në dhjetë të përgjithshme të këtyre njësive me malësin Kurvelesh, Mali i Gjër, Stugar, Mali Morgan. Kalojmë tek lugina e Shushicës, më në veri përëndim, këta apsir. Vazhdojmë me fushgropën e Delvinës, si dhe me vargjet e bregdetit Jonian, ose vargu bregdetar Jonik. Duke filluar nga territori i Vlorës dhe duke vazhduar deri në Sarandë në jug, shtrihet një hapësirë e cila njihet si Riviera Jonike. Do të vazhdojmë tani te veçoritë e njësive përbërëse. E nisim fillimisht me malësin tomor me lesin. Një malësi e cila karakterizohet nga relievi i çrregut dhe me lartësin më të madhe në malin e Tomorit 2417 metra. Mali Tomorit dhe malet e tjera të zonës, si Kulmaka, Miçani, Qarshova,
Përbëhen kryesisht nga shkëmbinj të tipit gëlqëror dhe karakterizohen nga një coptim i madh i relievit, ndërsa zonat fushore përreth tyre përbëhen kryesisht nga shkëmbinj të tipit terrigjen. Malesia tomor me lesin për shkak të përbërjes gëlqërore, si dhe për shkak të rrjedhave të shumta ujore, karakterizohet nga një relief i çrregullt me prani të vargjeve malore, kurrizeve, kodrave të coptuara dhe maleve. Bimësia në këtë hapësirë karakterizohet nga prania e dusheve dhe shkurreve, por në zonën e parkut të tomorit gjendet edhe bimësia e ahut. Kalojmë tek vargjet paralele. Si dhe e përmendëm, ato përbëhen nga dy vargje malore, vargu lindor që përfshin malet Trebeshin dhe Mbel në Mërçk dhe vargu perëndimor me malet Shëndëlli, Lungjëri, Bureto. Në pamje është mali i Dëmbelit me lartësi 2050 metra. Relievi i lartë karakterizohet nga shpate të pjerta dhe me kreshta të sheshuara nga veprimtaria karstike. Këtu ju gjykoni që në shkëmbi përgjithsisht dallohen gëlqërorët. Ndërsa, përsa i përket zonave të luginave, që ndajnë dy vargjet nga njëra tjetra, takohen shkëmbin të tipit terrigjen. Rës shpateve malore burojnë shumë ujra karstike, kujtojmë këtu Bureto, një nga ujrat i cili shitet edhe në tregun shqiptar. Bimësia përbëhet kryesisht nga dushje dhe shkurret, por edhe nga sipërfaqe ahu dhe halorësh. Ndërsa në lartësi takohen kullotat e pasura malore. Lugina e Vjosës në territorin e rajonit jugor kalon vetëm me sektorin e sipër dhe të mesëm të saj, të cilët ndahen mes tyre nga gryka e famshme e Kylcyrës. Dalloni pamjen nga gryka e Kylcyrës. Sektori i sipër më është i ngushtë dhe i pjerët, ndërsa në grykderdhjen e Lengaricës, Degë Vjosës, fillon të zjerohet lugina duke formuar edhe fushën e Vjosës së sipërme. Në sektorin e mesëm, ajo pret tërthor vargjet paralele, duke krijuar grykën e Kylcyrës. Në afërsitë të Pelenës, bashkohet me Drinosin duke formuar një zgjerim të madh. Dhe më pas lugina vazhdon drejt veri perëndimit dhe perëndimit, duke dalë nga relievet malore kodrinore drejt zonës fushore të rajonit perëndimor. Vazhdojmë me vargun malor Kurvelesh, Maligjër, Stugar, Murgan. Ky varg malor përbëhet nga shkëmbin gëlqëror dhe karakterizohet nga një tektonik e diferencuar. Aty bëjmë pjesë malësia e Kurveleshit në veri dhe vargu Maligjër, Murgan në jug, të cilët ndahen midis tyre prej luginës së Kardiçit. Malësia e Kurveleshit përbëhet nga kreshta të alternuara me disa gropa. Në pamje është mali i Murganës, në afërsi të fshatit Sotir, të bashkisë Gjirokastër, dhe me një lartësi 1806 metra. Për të kaluar më pas, lugina e Drinosit. Kjo lugin është e mbushur me sedimentet e sjella nga lumi Drinos dhe nga përrejnët që derdhe në të, karakterizohet nga një taban i sheshtë, me toka pjellore dhe klim shumë të përshtatshme për kultivimin e kulturave mbushësore. Kalojmë tani te tre njësitë e tjera përbërëse të këtij rajoni, e nisim me luginën e Shushicës. Ajo përbëhet nga shkëmbin të ndryshëm terrigjen, në të cilën krijohen ngushtime dhe zgjerime. Gjatë gjithë strukturës së saj janë formuar shumë fusha të vogla, ku ngrihen edhe vendbanimet rurale. Kjo lugin, me klimën e përshtatshme dhe me tokat pjellore, ka mundësuar kultivimin e kulturave të ndryshme bujqësore. Vazhdojmë me vargun bregdetar Jonik. Ky varg përbohet nga gëlqëror dhe përfaqëson vargun malor më perëndimor të rajonit. Ai fillon me dy degëzime,
me atë perëndimor, karaburun rrëza e kanalit, dhe me degëzimin lindor kanin lungar, të cilët ndahen mes tyre nga gjiri i Vlorës dhe fusha e Dukatit. Vargjet bashkohen në malin e Çikës, 2025 metra i lartë, i cili fillon nga qafa e Llogaras deri në luginën e Kudhësit. Vargu vazhdon drejt jugut, duke ulur me një sër malesh, si i Çorrajt, Shëndenikut, Levanit, deri sa mbëri në zonën kodrinore të Sarandës, Gjashtës dhe të Ksanilit, dhe më jug futet në fushën e Mursis. Përgjatë këti vargu, duke filluar nga Ujivtot në Vlorë dhe deri në Butrint në Sarandë, shtrihet Riviera Shqiptare, ku ndodhet edhe Parku Kombëtar i Llogaras. Drurët karakteristik të kësaj zone janë përgjithsisht të kultivuara, agrumet, ulliri dhe rushi, ndërsa në zonat më fushore kultivohen driftrat, si kryesisht misri dhe perimet. Është një hapësirë me një peizazh shumë tërheqës, por edhe me vlera të mëdha turistike dhe studimore. Kalojmë te fushgropa e Delvinës. Kjo fushgropë është formuar si rrjedhje lëvizjeve tektonike shkëputëse, duke krijuar një graben i cili karakterizohet tashmë nga një relief i larmishëm. Përbëhet nga dy fusha kryesore, fusha e Vurgut dhe fusha e Mursis. Klima, edhe për shkak të pozicionit gjeografik, është mesdhetare fushore dhe kodrinore dhe dallohet për numër të madh të ditëve diell. Kjo zonë është e pastur në hidrografi dhe përbëhet nga rrjedhat e lumenjve Kalasa, Bistrica dhe Pavlo, por edhe nga burimet e tyre, si dhe nga liqeni i Butrintit. Në të është ngritur edhe qyteti i bukur i Linës. Ishte mësimi për sot. Tani radhën e keni ju. Filloni të lexoni tekstin dhe më pas plotësoni hartën me mece që e keni në faqen 176. Nëse do të keni vështirësi, paqartësi apo pyetje, mos hezitoni të më kontaktoni. Bash do të takohemi në orën pasardhëse. Bëni kujdes shëndetin tuaj dhe paçi një ditë të bukur.